shkon njëri ke i musliman, i vla musliman ke i tjetër. Ai i cili po shkonte dhe ky që po e priste, ishin shiqyr Zotit me risk të gjerë. Dhe në Islam, ai që është i varfër, i falen sa gjëra si i bën nga sikleti, po ai që është i pasur, pse nuk i bën gjëra siç duhet, kjo është gjë shumë e çuditshme, është temë vetë. Dhe i shkon dhe i thot, o vla, unë kam nevoj për një borç. Nuk kam mal, po du shtoj biznesi dhe tregtin. Am dimon dhe ky që do i jipte ushqyn të që jipte borxhin. Ta am dimon, tha po, do të ndimoj si gjithë tjerët, por ka nevoj për dëshmitar. Pra të shkruat e të dëshmohet. Edhe ky e kishte me nxitim, tha, tha i fjalë madhe, shumë. Tha, ua kefa, billahi shahida. Tha i fjalë me pesh që të shrëzohet toka kërë e thu. Tha, mjafton Zoti si dëshmitar. La ilaha illallah. Tha, Zoti mjafton si dëshmitar. Se fjalë e rëndë shumë, se kërë e fut Zoti në një bisedë, bëhet e rëndë shumë ajo. Mos e fut se me dalë me mashtrim, kërë ke thonë Zoti është dëshmitar, e ke shkatru vetë. Edhe mirë i tha po të pakton, me që s'ke shkruat e të bëhet, tha, ma gjen një garantus. Që të ma garantoj që më gjënë se smije filani, ti ja pun. Tha, la ilaha illallah, me të drejtë trupi, tha, u e kefa, billahi kefila. Tha, mi afton Zoti garantus, ishi fjalë të ronda shumë, që a ishi i thonë, që ose si ban, bela e ma dhe shumë dhe. Tha, u e kefa, billahi kefila, tha, mi afton Zoti për garantus. Pra i mi garanton, ose unë bëhem garant që nuk luj nga kjo fjalë. Ishte e rëndë shumë kjo. Dhe i thot, përsa i don, dhe lena fat, tha në filan dit, unë do iki dhe ustoj, kthe e ta nia, ti më prit, tha sa të zbres nga nia, unë t'ja plej këtë ty, ose shemet kjo botë. E pa, e vrojtoj, e psikologjisi, kjo s'du t'mja bërë gjithë kujtë se shumicat vjetë i merës t'i e këmë, para se më ardhe ka posë kemën si me të mashtru, po flasim për i rasje e ka përmend pejgamberi alayhissalam. Për musliman dhe muslimanit vërtet. Asa i donë, sa deri në fatin, të ditë është saktu, vjena nia, unë zbres t'ja plekët t'ju, zbojës gjokit. Edhe niset. Vazhdojnë punë të veta, bënë të rekti, i madhi Zotë, ja hapë rrugën njerëzve të devocio, ishin lartë të, për të dy që ka përmen, imagina i ka përmen pejgamberi ma. Si nivelli lartë i besimit dhe i kuptimit se çdo thot i madhi Zot, ai letë dëshmitar e garanton Zotin e gjithësisë. Ditën që do vinte, pasi kishte mbaruar tregtinë e biznesit, deti i trazuar dalën në kulminacion dhe bllokohet udhimi. La ilaha illallah. Tani ky person shkoi për dytë nanie dhe deti i trazuar dhe ishte bllokuar nia, nuk ushton ta ditë. La ilaha illallah. Ky kishte folë dhe kishte thonë, ua kefa billahi shahida, ua kefa billahi kefila, që thotë Zoti është dëshmitar dhe Zoti është garantus. Ku është Zoti dëshmitar? Ku është Zoti garantus? Ku pa më banë fjallën ti që ke fut, mos e fut Zoti në mes, se më qëfë se ma shtronë është më katë shumë i ratë. Kur të thush Zoti pra vdes ma, mas asajzë, nuk e thy ma fjallën. A i që përmend Zotin e gjithësis, nuk mund përmendet si çdo gjë tjetër. Edhe mbeti filloi, o Zot, kam përmend ty, pra, po flasim për besimtar me nivel të lartë, jo besimtar që e shesin besimin për qindarka, jo besimtar që trënditen çdo çast nga besimi i vet. Edhe ju anku Zoti, ç'a bori, një tin xher, se i kishte marr lekë kishte me vete, një tin xher një dirhem, një tin fut një kuti dhe tha i madhi Zot. Tha i madhi Zot, s'mundet leku dali si për emrit tëm. I futin kuti, i shkryt i letën, tha, këto janë lekët që i japë se Zoti ka qenë garantues dhe dëshmitar, dhe tha, Zot, për i hudhë ndetë që ti ta kuptosh që unë dhe mbajta fjallet, me gjitha nia nuk shkojnë destinacion. Deri këto nivele, deri këto lartësit besimit islam, deri këto amanete dhe fjallet të mbajtura, deri kur e thu fjallet në Zotit, ke thoni t'i shka shumë marë. Të tjetëri që priste po vjena nia, s'ka, prit se po vjen në ranë e caktuar, asë njëri nuk erdi, edhe bënd të gjirën bregdetit, duke prit, kur e shikon një kuti, la ilaha illallah, shëndoj si madhë, mbaj e këte me vete për këte gjuma, Zoti nuk shetë kantë, Zoti s'haron të mirën kur,
Zoti i don shumë besimtarët dhe besimtarët e veta që janë të drejtë dhe ecin rrugën e tij, i bekon në gjitha anët e kësaj sjellje ku ti. Ky shkon dhe shef pa ditësh për çfarë bëhet fjalë, po nivel shumë i lartë i besimit, imagjinon ndihmon të njerëzit, e ku i thoje Zoti është dëshmitar, thoshte në rregull, e merr dhe e hap me çfarë shef. Thotë nga ai që ka bën Zotin dëshmitar, dhe nga ai që e ka bën Zotin garantues unë i hedh. Që a i të kuptoj që para fjallës dhe betimit para të sren leku ma. Edhe e kuptoj dhe qeshi edhe ju mbushën si me lotë. Se kur pa, shumë e letve ishtë ajo që i kështë edhe ati. Edhe shkojnë shpi i qetësum. Pa dhe mi argument të madhë që shëndu si gjësisi trazon detë dhe dalgë dhe e dërgon kutin nga manet. Edhe shkojnë shpi. Erdi dita u qetësu deti, erdi orari, hypja i në një edhe erdi. Imagino të një. Nivel njërëzorë, sa mbrapa jemi. Unë thash nuk është për Gaspar, ne kemi zbëjnë në kopështë islam, në qerde. Tani ishte i situatë që kjo ishe i kështë u legët, shkotet i thoshtë e ore, me thonë drejnë legët u i hudha, nuk e di atë kanardë. Kërsa a ishe i kështë marë, thoshtë e si kanardë gjë. A ishte situata për të lujtë sa të duashti. Edhe shkonë të bi, nuk shkoj shpit vetë. Zbëjti nga anija, 1000 dirhemët prap legët që i kështë borgë, atë tjerët i kështë u ndetë vetëm për ti të regu Zotit besimin, edhe i mori i kështu edhe shkoj i trokitin dërë. Dhe abin dërën e i. Tha mirë se erë, pa i të regu që. Kjo i tha, jo, unë ka marë, tha, se ti do më falër shumë mua. Pse i tha, i po sepse se erë dhe në kohën e durë, kështu kështu ka ndotë. Tha, unë ka marë sos, kam shku akoma në shpi. Tha, për shfar nga arti. Tha i dhe i nëzori një diremet, i nëzori lekët që i kështë marë. Tani, a i që lekun e ka bo zot, a i që femrat i ka bo zot, a i që makinat i bukra i ka bo zot, a i që floririn e ka bo zot, a i që pushtetin e ka bo zot, a i që postin e ka bo zot, a i që t'i shtypi tjerën i ka bo zot, a i që mendon që me lek i ka gjithë për fund, a i kështë marë a i. A i kështë të thonë njëpë dhe ca tjera, se mi ke vonu nga afat. Përse i njëri që lekun, femrën, postin, pushtetin, tashethemin, përgojimin, smirën, zilin, urejtjen, gjerat e vogla, tashethemet, gjerat që të ullin, i ka gjerat të rëndonka, ato cilët janë jetësore, i ka mjetë, dhe qëllimin e ka vetëm atë që i kryon qëtë dhe togën, atë i cilin apo i neve dhe atë që ka ndorë gjennetin, a i nuk e bon vetëm për gjerat, nuk e ullin do të vetën, a i se e ka ngret, tjetë besimtarit madhjit zotë, dha, o njeri, kjo edhe kjo zdinte që i ka shku leku ndorë, që i ka shku kutia, ta u njeri i ktheu, ktheu i bekum shpinë tënde, s'ka nevoj të vishë e këtu, sepse a i që le e garant, ta ka plëcua manetit. A ke bua zotin garant, a ke hedhë, mbaroj pra punë. I madhi zot do në shofi ke ne vetëm besimin e sinqertë, besimin e drejtë, për kushtimin për veprat mira, kërkimin e faljes për gjinafës, si jemi të përsos as njeri. Pas nuk nga huzot shëjtani që të shkojmë vetëm drejt keqes e mos ta njojmë të mire. Thelojmë në të mire, kërkojmë falje për të keqen dhe kërkojmë përmisojmë çdo ditë për gjë e mira. I lutmi Zotit me shpirt dhe me zemër çdo kush për nesh nda përmisoj dhe të na çojë drejt rrugës atyre që ishin devotshëm dhe të mirë. Dhe këto histori nuk i tregojmë para si shkak tjetër, vetëm që të ecim rrugën e tyre. E jo ta shesim njëri tjetrin për disa para të rëndom të kësaj bote. Inshallah, i madhi Zot na bën prej tyre amin ya rabbel alamin.